Dashnia është shkaku i çdo lloj qëndrueshmërie. Është arsyeja e çdo lloj forme jetësore që vazhdon alo me ekzistu. Dashnia, ajo që vjen prej Zotit, burimi i tona dashnive tjera, është garancia e çdo marrëvajtje në aspektin martësor, në aspektin meshtarak, në aspektin njerëzor, në gjithçka. Është ajo që i shndron tetana, që i jep mundësi me jetu lirin më të bukur e më. Si kurse ati më ka dashtë mu, ashtu edhe unë ju du, thotë Krishti, që në rolin dashnin teme. Që në banë me kënë që në rushëm? Fakti që Krishti në donë me dashnin e atit vetë, të pa funme, pa krasushme. Një dashni që te kalon më katin, te kalon të keqen. Pse i besojmë ati? Sepse në donë, e s'kina që bojmë tjetër.